në vëllut së drejqin. Të premtoj që nuk e për ngrënë më buka, vetëm drug do t'hash. U pa, bërtit i matrë se e me shoshe talë me mu. Edhe qa ka këto, të gjithë bolda talët me të. U pa, për talë me fotit e mje në dush, jam shikoj. Se se i ke të regu më parë këto perë në timi. E për të bo meme. Degi, degi, ai nuk ka të drejt fare absolutisht të prek telefonin tim, okej? O ma, si fe që po motre me sështë e veta në mu. Po afroj, që këtë keqe lana, ku që këtë lana atë lanë? Qërë ka këtu për të talur një fokë në abitatin e saj. O ma, po jam unë, o ma, jam unë. Që të gjithë tani me mu. Që familje një zdo një farë. Do t'i një ka kja shri, do t'i një. Ja, la, morsja. U mërzit shumë, më rëtë pika lanës që u mërzit e ti. Qo me lanë këtu, qo, qo, edhe ka të drejtë. Dikjove, që e kemi abandonuar fare si fëmi. Qo me lanë, jo mos më bej o ti mua. Dikjove, o mos më bej mua, se në familje duhet të investosh që ti jetë gjithë të lumëtur. Jo mos më bej o fare, se që kur jemi martuar, s'kemi shkuar në herë me pushime, s'kemi shkuar. Ha, më lanë, ha. Sa herë kam shku me pushime, jam këthi lovë. Pasaj, vetëm për pushime s'kemi nevojnë, kemi një jetë për punë. Në, e Dijani, Dijani që këtu, që kjo familje ka nevoj për një udhëtim, this is 100% true, mami. Plus, unë kam nevoj për fota për jetet sociale. E ti më principesha babit, po ti nuk dikte që unë nuk kam kogër legu. Qa të bëjon? Ma që legë sa kam unë gjep, mund t'i kime pushime dhe në katë parë. Baba, ne në katë parë kemi shpinë. Pikërish pra për të. Jo, uuuu... Kam zero lek në gjep! Nuk e ti, se ti nuk e pasur as njërë, po ka derkuci! Papa! Kisha lek usrije me ju, kisha ik veç! Po jo ti, o bargderi lanës, derkuci kursimeve të thomë! Kemi 10 vjetë që se hapim! Të ardhur momenti të të tërej! E kisha harun komplet, lana! Vrap mere se me koka për të thyrë! Do iki me pushime! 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 Nema! Ha? Nuk bërë shurë, mlana, që e ka duke shpërthyrë në legët! Njëshu, leku! Dhe një kishtin hartë, ku do një të shkoni në gjithë rusullin shqiptarë! Oji! Atere, atere, okej, Dedi, unë mendoj që mund të ikim e pushime në malë, mund të bëjmë edhe ski. Bëjmë ski, thotë, atë gjumë. Po hajtë për bëjmë një gjoj që se kemi bërë një herë. Ku di unë, hajtë ikim për shumë, bjashë. Në plan? Mire këtë këtë, Lana, jeti me vim brënda ditës. O, Lana, o, Lana, me ka që lekë sa ka këtu mrena, një mujë në për të bajtë në plan. Papi të neti këshë babi, gjejë dhonë për 3 veta. Okej. Për 3 veta? O, pa, ku jemi 4! Taksirat, bërder, të rrishë shpikë se rave, se si dijet në hyna ja i du të avjet në gjohë. O, pika, pika. Do ju ajdutit nga vjetë neve, po zho vjetin këtu e lumam. Pasaj, edhe po yri ajdutit, këj qoftja do laj uroj shpire. Ajde dhe ti, te që s'ka kush nga ma valizhet, shu që ajde. Dedi, dedi, dedi. Digja, kam gjetur një dhomë, është në jug, 100 euro nata. Vetëm se është 10 km larkë plajit. Këta do morem. Si, këtu e po dalit, këtë që lona direkt. Mos është që kësi shtrejnëtë? O, Lada, o, Lada! I qinë erë nada! Rip ditën aty, nadën, ikim! O, i! Titë, që në kërë, po si shtire kemi mi?
morim buk me vete. Kështu që shif krikon sa ma kanë, krikon! O, morsja, po dalë, dalë, ti pja, ne ti diri, dalë o pritë aty. Po dalë o pritë, me dirë më të pire, ke. Dalë të hapim njën atë, të shikojmë sa këtë lek kemi, se ju me papa lumi zbat një brekët. O, po, a ta frio, sa kam qef. Ke qef, ha? Kam qef, kam qef. Po, unë që kam qef me të thyrë të kokës si fërë, bashkë. Na, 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 na. Se nes kemi qef, te. A ta ka vëm melanën, et melanën aty. Hajde këtu melanën ti. Ta ta hapë vetë. Me kujtesë, ha? Ha? O, morëtja. Ja, la. Lana. Bravo. Po, iko një malë, iko. Po i kose që kur u martova me ty, mundesh të bërë në këtë familje, edhe borin, edhe gruan. I këse hap veti, ja urdra shiko këtu. 3, 2, 1. Ande. Bravo, mami. Ande. 5. 10. 12. Lana, dhe 12 di me numru. Po hec me kur pa frik, hec numru, numru. Po 12 bilek janë gjithsej, o numas kështu numruoj. Si? Pra baj, e dashur familja Astari, me këto kursime që kemi mbledhur këtë 10 vjeçarin e fundit, mund të bëjmë pushime vetëm nga liçeni artificial. Pas me lotë, natë i bëjmë.